Për kryetarin e Parlamentit Shqiptar, ndihma e Shteteve të Bashkuara përveç miratimit të reformës në drejtësi, është e domosdoshme edhe për zbatimin me sukses të saj. Këtë Ilir Meta e bëri të qartë gjatë takimit me ndihmën sekretarin për çështjet e jashtme dhe shefin diplomatik në Departamentin e Sigurisë Kombëtare, Alen Bersi në Washington, ku po vijon një vizitë zyrtare. Por nisur edhe nga kriza e migrantëve në fokus të takimit, ishte edhe rritja e bashkëpunimit për një kontroll më rigoroz të kufive dhe në funksion të përforcimit të infrastrukturës strategjike në porte e aeroporte. Për të njëjtën çështje foli edhe zyrtari amerikan. Ne diskutuam për çështjet e sigurisë së brendshme dhe sigurisë së shteteve. E filluam diskutimin duke folur për mënyrat se si ne mund të bashkëpunojmë për të garantuar sigurinë kufitare, sigurinë detare, ajrore dhe se si mund të përfitojnë të dyja vendet nga ky bashkëpunim. Meta gjatë ditëve të qëndrimit në SBA ka zhvilluar takime me zyrtar dhe kongresmen amerikan.